Domatet e rritura në hapësirë do të vinë së shpejti në tokë. Një thesar eksperimentesh të kryera në stacionin ndërkombëtar të hapësirës, por i kthehet në tokë nga Dragon i SpaceX. Ndër të tjera, eksperimentet kishin të bënin me rritjen e bimëve. Monstrat shkencore do të transportohen në qendrën hapësinore Kennedy në Florida, ku shkencëtarët do të kryejnë analiza shtesë për para ndikimit të plotë të gravitetit. Vek 05 rriti domate në objektin vegji të stacionit për të ekzaminuar efektet e dritës dhe cilësisë së plerave në prodhimin e frutave, sigurinë mikrobike dhe vlerën ushqyese. Siç thekson Agjencia Amerikane e Hapësirës, aftësia për të rritur bimë në hapësirë për ushqim të freskët dhe për të përmirësuar përvojën e përgjithshme të jetesës së anëtarëve të ekuipazhit është çelësi për misionet e ardhshme afatgjatë. Struktura një ser në miniatur mund të përshtatet për të ofruar produkte të freskëta për ata që nuk kanë akses në të korrat në tokë dhe për fitoterapi për të moshuarit ose me aftësi të kufizuara. Ekuipazhi kreu 3 korrje në ditët 90, 97 dhe 104 duke ngrirë domatet së bashku me monstrat e ujit dhe njollat e materialit të rritjes.